Me gazetarin e minjorë sportiv Altin Sulqe, i cili ka lënë kryeqytetin dhe është sot në Shkodër për arsye pune dhe ne shfrytëzojmë rastin për një intervistë në pragneshin në Vllaznia Laçi, takimi dysin finali Kupës së Shqipërisë. Sulqe, shumë i ndjekur në media televizive, por në këtë intervistë një mendim juaj për këtë pragneshje, kush e kalon këtë dysin finale dhe kush shkon? Kush e pret biletën finale? Ora, falenderoj për këtë intervistë. Është interesante se të vinë kompeticionin nëmër 2 në vënd, është Kupa Republikës. Vllaznia këtë vit të sezon ka bërë mirë si në kampionat edhe në kupë. Rezultatet kanë qenë pozitive. Është edhe parë që pas ka një vitesh në të dy frontet, në dy kompeticionet, Vllaznia është protagoniste. Natyrisht, është një ndeshje vështirë, është një, le të themi, nga ato takimet e forta të nxehta me Laçin, sepse të dy ekipet luftojnë në dy frontet. Por, mendoj që kjo ndeshje do të rregojë edhe njëherë, jo vetëm synimet e Vllaznisë për Kupën e Republikës, por edhe për kampionatin. Do jenë minuta të cilat do të testohet ana psikologjike, fizike, dy skuadrat do forcojnë, do testojnë muskujt në fushën e lojës, por është një ndeshje, ndeshje kupe dhe gjithçka mund ndodhë. Unë mendoj që në këtë takim do duket qartë eksperienca, taktika, mënyra se si do luajnë trajnerët me njëri tjetrin. Kujtojmë që takimi fundit midis këtyre dy skuadrave ishte 0-0 në Laç. Vllaznia në ndeshjen e fundit pas asaj kur bën rënje ka një ngritje, janë këtyre disa lojtarë cilësor. Ishte një ndeshje e bukur për mos u humbur, ndeshje ku natyrisht gabimi më i vogël do t'i kushtojë ekipit. Kush mendon se mund të jenë dy finalistë duke pas parasysh edhe duelin tjetër Skënderbeu Teuta? Mos më bë në mund të bëj analizë ndeshje, po ju para shikime, kam pak gaz vështirë që të them se cila nga këto skuadra mund të shkojë në finale. Nëse tek Laçi Vllaznia përqindja është 50-50, në ndeshjen tjetër Teuta Skënderbeu, natyrisht favorit është Teuta, outsider Skënderbeu, por në ndeshje kupe mund ndodhi gjithçka. Megjithatë, unë do thoja që Teuta ka shanse shumë merë më të mëdha, kurse takimi tjetër midis Vllaznisë dhe Laçit duket diçka që duhet marrim edhe të hedhim atë monedhë, koka po pil, si thoni ju, leka po shkam, ti ta gjej. Megjithatë, Vllaznia ka bërë mirë. Vit i bukur i Vllaznisë. Mirë, Sulqe, ndërkohë kalojmë te kampionati. Kush mendon se mund të jetë skuadra kampione e këtij sezoni? Mirë, pse të muaj ke vetë të vështirë. Parashikimi për gazetarët është gjithmonë i pranishëm. Është kjo është pyetja më e vështirë, sepse janë katër skuadra në lojë, cilat janë le të themi aty me pikë dhe janë në nëntë ndeshje. Në nëntë ndeshje do duket gjithçka, se si puna sa gardës në pjesë. Kush atlet, në fund fare, do ketë ruajtur më shumë energji, do ketë anën psikologjike më fort për të vajtur fitnisht të gardës. Me që jam Shkodër, do të them një fjalë të mira për Shkodrën. Shkodra po rivjen në këtë moment në kampionat dhe ndeshja e vjerit do jetë shumë e rëndësishme. Ka një shans sepse ka më eksperiencë, ka më forcë. Apolinia duket që ndeshjet e fundit nuk ka qenë le të themi në momentin më të mirë, nëse Shkodra do të marrë 3 pikë, atë ngelen 8 ndeshje. Në 8 ndeshje gjithçka mund ndodhë dhe Shkodra do të sembuhet. Sulqe, faleminderit.